Let's join. Tak un Gili si passa Mateot. Lexojmë tek Ungjilli sipas Mateut, kapitulli 18 dhe paragrafi 15. Por në qoftë se vëllai yt ka mëkëtuar kundër teje, shko dhe çortoje vetëm për vetëm, në qoftë se të dëgjon, ti e fitove vëllain tënd. Por në qoftë se nuk të dëgjon, merr me vete edhe një ose dy vet, që çdo fjalë të vërtetohet nga goja e dy ose tre dëshmitarëve. Nëse pastaj refuzon të dëgjoj, thuaja kishës dhe në qoftë se refuzon edhe ta dëgjoj kishën, le të jetë për ty si profan ose targambledhes. Në të vërtetë ju them se gjithë gjërat që do të keni lidhur mbi tokë do të jenë lidhur edhe në qiell, dhe të gjitha gjërat që keni zgjidhur mbi tokë do të jenë zgjidhur edhe në qiell. Po ju them gjithashtu se në qoftë se dy prej jush bien në ujdi mbi tokë të kërkojnë çfarë do gjenjet, kjo do t'u jepet atyre nga ati im që është në qiej. Sepse kudo që dy a tre janë bashkuar në emrin tim, unë jam në mes tyre. Atëherë Pietri ju afrua dhe tha, o Zot, nëse vëlla im me katon kundër mejet, sa herë duhet t'a falë, deri 7 herë? Jezusu i tha, unë nuk të them deri 7 herë, por deri 70 herë 7. Prandaj mbretëria e qiejve t'i ngjan një mbretit që deshi të bëjë llogarit me shërbëtorët e vet. Mbasi filloi t'i bëjë llogarit, i solli një që i detyrohej 10.000 talenta. Dhe duke qenë se ky nuk kishte të paguante, zotëria e tij urdhëroi që të shitej ai me gruan e tij, bijtë e tij dhe gjithë që kishte dhe të shlyejë detyrimin. Atëhera e shërptoj i randër këmb, i lutej duke i thënë, Zot, ki durim me mua dhe unë do t'i paguaj të gjitha. I shtyrë nga dëmshuria, zotëria e ati shërptori e latë lirate dhe ja fali detyrimin. Por ai shërptor, si doli, takoj njën nga shërptorët e tjerë që detyrohej 100 denar. Dhe mbasi e zuri për fyti po e mbyste duke thënë me paguaj detyrimin që me ke. Atëherë shërptori shoki i tij ra ndër këmbë dhe ju lut duke thënë ki durim me mua dhe do t'i paguaj të gjitha. Por ai nuk deshi madje shkoi dhe futi në burg derisa ai ta shlyente detyrimin. Por shërptorët e tjerë kur e pan ngjarjen u pikëlluan shumë dhe shkuan e i than zotërisë së tyre gjithçka që kishte ndodhur. Atëherë zotëria e tij e thirrri dhe i tha: "Shërptori i lig, unë të fala gjithë këtë detyrim sepse më lute. A nuk duhej të kishe mëshirë edhe ti për shokun tënd, ashtu si pata mëshirën për ty?" Dhe zotëria e tij i zemëruar u adërzoi torturuesve derisa të paguante të gjithë detyrimin. Kështu do të veproj me ju edhe Ati im qiellor, në qoftë se secili prej jush nuk e fal me gjithë zemër vëllain e vet për fajet e tij. Amin, fjalës së Zotit. Pyetja që shqetëson Simonin, birin e Jonas, është se sa herë nëse më katon vëllai im tek unë duhet ta falj atë. Dhe nga që në dhjetën e vjetër fliste shpesh herë Perëndia për 7 herë, e vërtetoi pyetjen e tij duke thënë 7 herë janë të mjaftueshme të fali vëllain tim kur më katon ndaj mejet. Vëllain tim. E mirë, të tjerët që nuk din, që janë jo hebrejn, nuk i marë parasysh. Për vëllain tim, mjafton 7 herë dhe pastaj jam i lirë, mundem nëse që të mos e fali. Zoti ju përgjigj duke i thënë, ç'është kjo që thua, Pjetër? 7 herë vetëm? 70 herë 7 duhet të falem vëllain tënd nëse më katon ndaj të jetë. Dhe Pietri e dëgjoi. Por nga që nuk kuptoi mbase edhe shumë gjëra, për këtë arsye edhe Zoti me një shembëllëtyr tronditëse do të guxoja të thoja sikur se të paktën e kuptova sot. Ju përgjigj, duke i thënë, eja të të shpjegoj pak.
sot është sikur të na thot Perëndia, erëni t'ju shpjegoj pak. Ishte dikush që kishte 10.000 talenta borxh një personi, një numër i pabesueshëm. 10.000 talenta argjenti ishte një numër që nuk numëroheshin dot. Por rezultati i detyrimit që kishte ky njeri ishte kur zotëria i tij e thirri të bënte llogarit, ajo që do t'i bëhej këtij borxhliu ishte që të shitej ai, e din çfarë do të thotë të shitet, të bëhet skllav. Të shitej ai, të shitej gruaja e tij, bitë e tij dhe gjithçka që kishte, dhe përsëri nuk do të shlyhej gjithaj detyrim. Pra, shkaqet e detyrimit ton janë shërbëtor ose sklav, por të kujin, princit të kësaj bote. Detyrimin që krijojmë ne me anë të mëkateve tona, me anë të paudhësive tona, sikurse Ashazi, babai i Jezekias, sikur Manasiu i biri i Jezekias, detyrimin që krijojmë ne me anë të mëkateve, paudhësive që bëjmë, që vijnë nga zemra jonë, qofshin nga që zemra jonë është mashtruese dhe e ligë, ose në qoftë se krenohet zemra jonë, ajo sjell shkatërrimin e plot në gruan e tij, ose në burrin e saj, në fëmijët e tyre, vjen varfëri dhe në pasurit që zotërojnë. Kur them shkatërrim, flasim për shkatërrim të plot. Mëkati drejton në shkatërrim të plot njeriu, jo në vend sepse ekziston durimi i Perëndis, por dal nga dal dhe shpejt e shpejt mbase. Përmbush bëhet shkatërrim i plot për shkak të mëkatit kur vjen nga dëshirat e mishit, dëshirat e zemrës dhe nga krenaria e jetës, veçanërisht kur zemra njeriu krenohet. Ekziston vall shpëtimi, sigurisht që ekziston. Kush është shpëtimi? Çfarë bëri ai? Ai e adhuroi zotërinë e vet, u porul përpara tij dhe me një zemër të butë i solli një shkak drejtësiet që ishte pendesa e tij, dhe një tjetër shkak drejtësiet duke thënë se do t'i ndreqi të gjitha gjërat, do t'i kthej të gjitha sa të kam, sa të detyrohem. Kurse për ne kjo është shumë serioze të kuptojmë se nuk mjafton vetëm të përulemi përpara Perëndis, të zbusim zemrën tonë përpara Perëndis nga vuajtja që vjen për shkak të mëkatit ton. Duhet t'i afrohemi edhe me drejtësinë ton, ku e para është pendesa. E dyta, sekreti i madh i Jezekias ishte ndreqja. Të ndreqim ato gjëra që kemi të mangëta. Nëse shkojmë me këto shfaqësime tek Zoti, atëherë është e sigurt se Zoti jonë, sikurse ky Zot i këtij shërbëtori, do të ketë dëmshuri për ne, do të na fal gjithë detyrimin dhe do të çlirohemi nga shkaqet e detyrimit që janë mëkatet tona. Nuk ka tjetër mënyrë. Pendes dhe kthim. Dhe ta them sikur thot fjala Perëndis, kush rrëfen mëkatin dhe heq dorë nga mëkati, mëshirohet nga Perëndia. Këmbgulli pra, kur të shohësh të keqen të vijë për shkak të zemrës tënde që është trathare dhe shumë e pabesë, veçanërisht
kur krenohet zemra, e cila kishte krijuar detyrim 10.000 talente argjendi, dhe vjen shkatërrimi i plot, personal, familjar, ky shkatërrim, profesional akoma, shkatërrim i plot, një është mënyra e shpëtimit, dhe aq sa më shpejt, kaq më pak do të kesh humbur. Frymë të përulur, zemër të butë, duke u shfaqësuar me drejtsinë tonë, ku në këtë rast janë dy, pendesa dhe vendimi për të ndrequr gjërat që kanë nevojë për ndreqje. Atëherë është e sigurt se Zoti ka për të patur dhe mëshuri për ty, do të falë borgjin, do të të lërë të lirë, dhe tani me i lirë, por i bekuar, ki kujdes tani se si do të managjosh lirin që të dha. Përse? Sepse në qoftë se managjojmë, ne jemi tani në këtë gjendje, ne na është dhuruar borgji, na është dhuruar detyrimi, tani jemi të lirë, tani mund të bëjmë çfarë do që të na pëlqej, çfarë të duam dhe çfarë të mendojmë. Asë kërkush nuk na pengon. Por, fjala e Perëndis na këshillon, duke na thënë, të çliruar nga mëkati, ki kujdes. Vendose vetën tënde të shërbej Perëndis në mënyrë që fryti të jetë në shëtërim dhe në fund të kesh dhe jetën e përjetshme. Në qoftë se nuk e vendos vetën tënde të shërbesh Perëndis, dhe vazhdon të bësh çfarë të duash në kundërshtim me atë që i pëlqen Perëndis, çfarë të pëlqen me atë që i pëlqen Perëndis, çfarë të mendosh, atëherë shkatërrimi do të jetë i madh dhe mënyra e ndreqjes do të jetë shumë e vështirë. Ja ta shohim pak pra. Ky tani, ky njeri i lirë tani me, dhe takohet me një bashkëpunëtor të vetin, ku i kishte borgj një shumë të vogël, 100 denar. 100 denar do të thotë 100 ditë pune. 3 muaj dhe pak. Nuk është një shumë, sikur kishte ky aty tjetrit 10.000 talenta argjendi. 3 rroga mujore dhe pak më tepër i detyrohej. Të gjitha sa kishte, nuk i ka hequr asgjë, është i lirë, nuk ka borgj asgjë ky për veten e tij, dhe sa po shikon bashkëpunëtorin e tij që i kishte borgj, po si u bë. U e gërsua. Më jep ato që më ke borgj. Dhe kishte kapur përfytyt ta mbyste. Dhe bashkëpunëtori i vet i bën atë që bëri ai tek zotëria e tij pak përpara. Ki dhe mëshuri për mua, i tha, ju lut pra, do të t'i jap, sa të detyrohem, kam për të t'i kthyer. Dhe sot kuptova atë që thot fjala e Perëndis, për hir të hirit të Perëndis, të bëri hir Perëndia ty, nëse don të vazhdosh, të shijosh hirin që bën Perëndia në ty, bëj hir edhe ti, si kur bëri Perëndia në ty, bëj edhe ti të këtë tjeret. Dhuro. Jep. Por ai nuk bëri hir të këtjetri. E kapi për fyti dhe jo vetën me kaq, por e arriti, e qoj deri në fund, e qoj në burg. E bëri sklav. Dhe sklav, jo vetën sklav, por të burgosur, mundësisht të lidhur, deri sa ti kthehej shuma që i detyrohej. Dhe atëherë ekzistonte ai burg, sikurse ekziston edhe sot. Të bënte punë, dashje pa dashje, të punonte tjetri, ku do të thotë se paguhet, por shpërblimi që merr nga puna që bën e merr ai që ja ka borgj. E të mërshme të punosh i detyruar dhe të mos paguhesh,
e dëgjuan bashkëpunëtorët e tjerët, e mësuan gjendjen dhe u mërziten jashtë mase. U mërziten për shkak të egërsisë. Të ati që kishte bërë hirë pak përpara Zotit ti. Shumë njëri i egër ki njëri. Më ke borgë, tani dua sa më detyrohesh, më reki dhe më pshuri për mua, burg, qëfar do që të marrësh nga burgu do të ti marrun, me zorë. Ate që bëjnë tani njerëzit, mos na duket pak e habitshme kjo, këtë bëjnë njerëzit sot. Kur dikush ka një borgj, e sklavërojnë. Ky është ligji i njerëzit. Në kundërshtim me ligjin e Perëndisë, të ta dhuroj detyrimin, ta fali. Tjetër është ligji i kishës, ku është ungjilli i Jezu Krishtit. Tjetër është ligji mbretëror, ku është ligji i Krishtit. Dhe tjetër është ligji i kësaj bote. Për këtë arsye, në kishë nuk të kishës nuk shkojmë në për gjykata. Në kishë nuk vim për të marrë, në kishë vim për të dhenë. Nuk vim për të kërkuar, por vim për të dhuruar. Nëse nuk ke një frymë të tillë brenda teje, frymën e Krishtit, atëherë nuk je i Krishtit. Krishti na i dhuroi, na i fali të gjitha mëkatet. Asnjë gjyq nuk ka për mëkatet tona. Gjetëm hir pra, por jo vetëm ne, por edhe familjet tona, dhe jo vetëm familjet tona, por i gjithë ambienti jon. E dëgjuan bashkëpunëtorët e tij, u mërziten dhe kur shohim një njeri që është i egër, e vërteta është se mërzitemi. Por unë kisha frikë më tepër kur shoh vetën time të ngurtësohem. Sepse nuk e di për ju, por nuk mendoj unë se ka njeri që të mos ngurtësohet kështu. Mësoni nga unë se jam i butë dhe i përulur në zemër. Ta dini se në atë moment kur të ngurtësohesh, ekziston e rreziku i torturuesve. E të mërshme, shkuan tek Zoti i ti dhe than bashkëpunëtorët e ti, dhe than shiko çfarë bëri ky shoku jon. E dorëzoi dhe futin në burg tjetrin. Dhe për këtë arsye të gjithë punëtorët e ti, bashkëpunëtorët e ti, e quan tek Zoti i ti. Për këtë arsye, të gjitha problemet i qojmë tek Zoti dhe dorëzojmë në duart e Perëndisë, sepse ai mund të veprojë që ta sill në vete. Sepse dëshira është të vinë në vete. Dëshira e Perëndisë është të vim në vete. Dhe dini se çfarë bëri, thotë, dhe Zoti e thirri. Thotë, o punëtor, shërbëtor i mbrapësht dhe i ligë, unë 1000 talenta argjendi që me detyrohej, ti dhurova, ti fala, sepse pata dhe mëshuri për ty, nuk duhej edhe ti t'ja falje detyrimin bashkëpunëtorit tënd, nuk duhej që edhe ti të kishe dhe mëshuri për te, nuk duhej që edhe ti ta falje. Dhe përsëri nuk kuptoj asgjë. E pa besueshme, sepse në atë moment po të binte poshtë, sikur rradhën e parë të thoshte ki mëshirë për mua, e fali, do t'ja jap më tepër nga sa i kërkoja. Do të gjente hirë përsëri tek Perëndia. Por tani ekziston krenaria në zemrën e tij. Nuk është një zemër që stërmundohet nga mëkatet e saja, por është një zemër që pendohet dhe bekohet nga pendesa e tij. Dhe tani është më e vështirë të pendohet, sepse tani nuk do ta shes që të bëhet skllavi të tjerëve, por do të dërgohet tek torturuesit. Ndryshe nuk ndreqet, sepse dëshira e Perëndisë nuk është shkatërrimi i shërbëtorit të tij. Dëshira e Perëndisë është shpëtimi i tij përfundimisht. Sepse e don. Dhe pasi i thotë se çfarë duhet të bëjë që të ndreqet, ai nuk përgjigjet, nuk pendohet, nuk nxjerr asnjë fjalë dhe detyron Perëndin të sillet jo me krishterimin e tij për pendes,
as me egërsin e ti për pëndes, por me egërsin e ti që të pëndoj. E dorëzoj tek torturuesit që ta torturojnë ditë dhe natë. Dhe nuk na thot vazhdimin e kësaj çështje. Mbaron këtu. Nuk na thot se përfundimisht ai njeri mundi të pendohej. Nuk na thot nëse zemra e tij erdhi dhe u pendua. Unë mendoj se u pendua, por mendoj se është tragjike kjo mënyrë të të sjellë Perëndia në pendes. Është mënyrë tragjike. Por ja që nuk ekziston mënyrë tjetër. Për këtë arsye vjen Zoti jon dhe thot: "Kështu do të bëj ati jon qjellor, në qoftë se ju nxënësit e mi nuk falni me gjithë zemër të gjithë ato që ju detyrohen. Ju të falni dhe ta lini duke u grindur, hadë se shof do të mësyme, jo ashtu, por me dashuri, me zemër, me gjithë zemër, me dashuri, me gjithë zemër, të falesh. Dhe atëherë kemi për të shijuar hirin e Perëndis, si pas hirit që ne bëjmë të këtë tjeret. Dhe këtë na e mësoj Krishti. Hir, si pas hirit, sepse ligji erdhi nga Mojsiu, por hiri dhe vërteta u ben. Dhe sot Perëndia don që të bëhen në përmjet Jezu Krishtit në zemra tona hiri në mënyrë që të veprojmë me hir ndaj të tjerëve si pas hirit që gjetëm ne. Të kuptojmë pra hirin që beri dhe që ben Perëndia në jetën tonë, të lavdërojmë Perëndin dhe të bëjmë hir shumë më te për ne, që të vinë hir më shumë në ne. Por hiri i Perëndis nuk është ku kërkohet nga ne të bëjmë, hiri i Perëndis nuk është të mbulojmë mëkatin apo të bëhemi pjesëtar të mëkatit. Nuk është ky hiri. Hiri i Perëndis është të ecim plotësisht sipas fjalës së Perëndis. Dhe çfarë thot Jezu Krishti? Nëse mëkaton vëllait tek ti, mos i thuaj se ti kam falur të gjitha. Ja fal mëkatin, por si do të veprosh tani? Sepse nuk është të bekohem unë duke bërë hir të këtë tjerët, por është të bekohet ai dhe të shpëtohet ai duke i bërë un hir. E mrekullueshëm fjala e Perëndis, trënditës. Më don Perëndia. Nuk ka dyshim se më don Perëndia. Më fal Perëndia. Sa herë ta fali veten time? Plotësisht, në mënyrë të pa numër ta falim. Por si do të sillem ndaj atij që duhet ta fali? Të bëj hir, jo që të më bekoj mua Perëndia, do të më bekoj, por që të bëj bekim edhe të të tjerët dhe shpëtim të të tjerët. Tani, problemi nuk është vetja jonë, ku është. Mos mendoni vetëm për të tuajat, por mendoni edhe për të të tjerëve. Sa herë ta fali vëllain tim, në të pa numërt. Çfarë duhet të bëj kur të fali vëllain tim? Duhet të veproj në atë mënyrë që ai të shpëtohet. Do të shkoj ta kapi, e kam falur, e dua, më intereson tani shpëtimi i tij. Do të shkoj ta kontrolloj pa e ofenduar. Në mes që të jem unë dhe ai vetëm. Në qoftë se më dëgjon dhe pendohet dhe kthehet, atëherë ti ke fituar vëllain tënd dhe ti do të kesh problemin tënd. E ke falur, sigurisht nuk ka dyshime, nuk shkon të zihesh me teme, por nga që ke falur dhe e don, shkon ta shpëtosh, shkon ta fitosh për Krishtin. Nuk shkon i egërsuar,
por shkon i mbushur me krisht dhe me dashuri. Nuk je ti gjikuesi. Të shkosh me krishterim, me egërsi, me ashpërsi, këto janë në duart e Zotit. Ti je shërbëtori, që të falen 10.000 talent argjendi, dhe duhet që edhe ti të falesh, dhe fale, ke falur dhe të gjitha, nuk ke asgjë në zemrën tënde, e mbush i Perëndia me dashurinë e ti zemrën tënde, në përmjet frymës të shenjtë. Por nga që e donë, duhet të bësh atë që të thotë Perëndia. Nga që e donë, dhe kjo është mënyra e vetme që të shpëtoj. Do të shkosh jo të zihesh me te, por do të shkosh ta kontrollosh në të fshehtë, që të mos ofendohet për para të tjerëve, të mos ndihet keq, dhe t'i thuash, bere këtë gjë, unë të dua, unë të fali, por mos e bëj më të lutem. Dhe nëse vjen në vete, atëherë ti e ke fituar shpirtin e ti. U bere shpëtimtari ti. Por në qovë se nuk të dëgjon, është i zemër të ngurë taj njëri, mirë ta kam bere të thotë. Përse, sepse ka edhe arsyet e tia që mund të flasë. Mirë ta kam bere. Dhe që me katova ndaj teje dhe të bere të padrejtat. Atëherë, mos e le aty çështjen. Mos thuaj, ba, nuk merrem ma me këte. Jo, duhet ta shpëtosh. Krishti vdiq për atë, duhet ta shpëtosh. Duhet të fitosh shpirtin e ti, sepse humbet ai. Duhet ta shpëtosh. Thirr 2 ose 3 dëshmitar. Dhe shko dhe kontrolloje përsëri, je përpara të gjithëve, përpara 2-3 dëshmitarëve të tjerë, të cilët i beson që të ndihmojnë. Mos valben dhe gabim dhe ti. Mos me të vërtet ka të drejtë ai të të dëgjojnë edhe 2-3 të tjerë. Dhe nëse bën gabim, do të thojnë, vëlla, ka të drejtë njeriu, pse qohesh kundër tij? Ti dëgjoj ai. Ti dëgjosh edhe ti. Dhe të kuptosh edhe ti, nëse ke bërë gabim, ti kërkosh falje, të shpëtohesh ti dhe ai. Të kuptoj edhe ai, nëse ka bërë gabim, ti të kërkoj falje dhe ai, që të shpëtohet, të mos shkonin në përgjykatat. Në qoftë se i dëgjon, atëherë lavdi Perëndis ke fituar shpirtin e ti. Lavdi Perëndis. Do të kesh shpërblim të madh. Ke shpëtuar një shpirt nga vdekja. Por edhe atë në gjose nuk e dëgjon, ku bie në dakord me mendimet e tua, me akuzat e tua që ke ndaj ti, akuzat dashurie, në qofse edhe atë nuk i dëgjon, atëherë sile për para gjithë kishës çështjen, jo për të dënuar kisha, por se mos val trupërohet për para gjithë kishës, të pendohet dhe të shpëtohet. Përsëri ti do të jesh ai që do të shpëtosh. Përsëri ti do të kesh problemin për këtë gjë. Kur të thot pra fale lere, nuk thot mos bëj asgjë, por fale lere dhe duaje dhe vepro. Vepro me vepër drejtësie, dashurie, bindjet në ungjillin. Por në qoftë se edhe për para gjithë kishës nuk dëgjon, atëherë ti e ke liruar shpirtin tënd, bere atë që mundje të beje. Bere atë që duhej. Tani me le të jetë si një pagan ose si një targambledhës. Nuk është ai vëllajit me. Nuk është me vëllajit. Ishte vëllajt. Tani dorëzoja në duar të Perëndis, dhe Zoti do të marrë për si për a i personalisht shpëtimin e ti. Por së pari duhet të kemi bërë ne atë që duhet për para Perëndis. Në mënyrë që
të gjitha gjerat që do t'i lidhni mbi tokë, të bindur, të nënshtruar në fjalën e Perëndis, do të jenë të lidhura edhe në qiell. Pushteti që ka tani me njeriu i Perëndis, që ecën plotësisht në vullnetin e Perëndis, nuk është toksor, por është qiellor. Pushteti nga qiejt. Kur Zoti jon Jezu Krisht thot, ja, unë u jap pushtet, të shkelni mbi gjarprin dhe mbi akrepa dhe mbi gjithë forcen e të ligut, dhe asgjën nuk ka për t'ju bërë keq, këte e nënkupton qartë. Pushtet do të thot. Dhe cili është pushteti? Pushteti është mbretëror, sepse jemi mbretër dhe priftër të shumë të lartit Perëndi. Pushtet mbretëror dhe pushtet priftëror. Por në qoftë se jam mbret, sikur Ezekia, do të kem mbarësi. Nëse jam mbret, sikur Ashazi dhe Manasiu, do të shkatërrohem. Sot, pra, vëllezër dhe motrë të dashur, ju lutem, o Zot, të na japësh ta kuptojmë. Jemi mbretër me pushtet. Jemi të lirë, me lirinë e frymës të shenjtë. Si e menaxhojmë vallë pushtetin ton mbretëror? Si menaxhojmë lirinë ton? Nga se si menaxhojmë pushtetin ton mbretëror dhe priftëror, sepse vetëm tek i forti ka akoma më të fortë. Dhe mbi mbret ekziston askërkush tjetër. Nuk ekziston dikush që të mund të të nënshtroj. Ke pushtet mbretëror dhe shijon lirin e plot të pushtetit të mbretëror. Si e menaxhon këtë? Me egërsi, me zemërim, me ngurtësi, apo me dashuri? Por dashuria nuk do të thotë se bëj të gjitha çefet e tua, dashuria do të thotë se eci plotësisht në vullnetin e Perëndis. Kjo është dashuria, të ecim në urdhrat e ti. Kjo është dashuria, të ecim në urdhrat e Perëndis. Aty dhe tutje, pushteti jo nuk është toksor, por është qiellor. Perëndia pranon veprën tënde, sepse je i vetmi që mund ta bëj. Vetëm ti mund ta kontrollosh me dashuri. Vetëm ti mund ta kontrollosh përpara dy ose tre dëshmitarëve. Vetëm ti mund ta kontrollosh në praninë të kishës. Aty dhe tutje merr përsipër Krishti, sepse tek ti tani më është si një pagan ose si një tregambledhës. Ky pushtet tani më është mbretëror dhe ilirisë të plot. Por kemi edhe një pushtet tjetër. Jemi priftërinë. Çfarë do të thotë priftërinë? Do të thotë ndërmjetës. Sikur se Zoti jon është kryeprift i madh dhe mbret i madh, dhe sikur se ati ju dha çdo pushtet si në qiell ashtu dhe në tokë, dhe sikur se atë e dërgoi Ati për shpëtimin e njerëzve, Jezu Krishti thot tani, unë ju dërgoj ju me pushtet mbretëror, me jo kryeprift, por sepse kemi kryeprift është vetë Jezu Krishti, por ne kemi pushtet të lidhim dhe të zgjidhim. Por kur dhe si? Vetëm me bindjen tënde në ungjillin e Jezu Krishtit. Dhe atëherë, në qoftë se dy nga ju bien në dokort, dy njerëz të tillë me këtë pushtetin, me pushtetin mbretëror dhe pushtetin priftëror të lirisë të plot dhe të fuqisë së plot në tokë dhe në qiell. Në qoftë se dy nga ju pra bien në dokort mbi tokë për çdo gjë të cilët do të bëjnë një kërkesë ndaj Perëndis, Zoti do t'ua jap atyre
nga ati im qjellor. Vëllezër dhe motra të dashur, është shumë e nevojshme të kuptojmë se Zoti po vjen shpejt. Është shumë e nevojshme të kuptojmë se nuk kemi kohë shumë përpara nesh. Është shumë e nevojshme të kuptojmë se gjetëm hirë përpara Perëndis në mënyrë që nëpërmjet Jezu Krishtit ati jon na vendosi në kishën e tij. Është plotësisht e nevojshme të kuptojmë se jemi pjesëtar të frymës të shenjtë, me pushtet të plot mbretëror, me pushtet të plot priftëror, me anë të forcës së frymës të shenjtë. Dhe është shumë e nevojshme të kuptojmë se shpirti jonë gjendet në rrezik gjithmonë, në rrezik të madh. Rrezik të madh të torturuesve të këtu në tokë, por shumë më tepër në rrezik të shpirtit tonë pas rrëmbimit të kishës. Dhe shpëtimi jonë janë dy gjëra, e vërteta dhe dashuria. E vërteta, jo që ta njohim të vërtetën, ta dim, por ta njohim dhe të ecim në të vërtetën, dhe të vërtetën tonë na e mëson vetëm Krishti. Dhe dashuri, dashuria e Perëndis të ecim si pas urdhrave të ti, për dashuria bën durim, dashuria fal. Dashuria të gjitha i duron, të gjitha i shpreson, të gjitha i beson. Dashuria e Perëndis, vëllezër dhe motra të dashur, është forca jonë. Sepse dashuria e Perëndis e mbush zemrën tonë nëpërmjet frymës të shenjtë në mënyrë që edhe ne të jemi pjesëtar të dashurisë të Perëndis. Dhe sikur se Perëndia, nga që na don, ka dhe mëshuri për ne dhe na fal, dhe gjejmë hirë përpara tij, të jemi edhe ne imitues të Perëndis dhe të ecim në dashuri. Amin.